Takimin përmbylljes të fushatës së 30 qershorit në Durrës, Kryeministri Rama e nisi me vlerësime për punën e kryebashkiakut Vangjush Dako. Në Durrës, Vangjushi ka fituar kur në pushtet ishte Saliu, me të gjithë skuadrën më të mirë që ka pasur Partia Demokratike në historinë e saj, dhe me të gjithë mekanizmat e pushtetit. Durrësi do ta kujtoj me gjithmonë më shumë respekt, me gjithmonë e më shumë admirim periudhën kur Vangjush Dako drejtoi bashkinë. Teksa përgëzoi punën e bashkive të majta, nuk la pa thumbuar ato të bashkive të drejtuara nga opozita. Nëse shkon në bashkitë që drejtohen nga socialistët, janë të pastër. Do të thonë, pastrohen, ka pastërti. Nëse shkon në bashkitë që drejtohen nga demokratët, bën mbështypje, janë pis. Nuk pastrohen. Është e pabesueshme. Se çfarë pislloku ka Shkodra? Se sa e papastër është për të mos hyrë të tjerët. Në këto zgjedhje ne kemi humbur një shans, një mundësi, një rast për të pasur një garë ku do të ishte për ne kënaqësi e madhe sfida reale zgjedhjeve me kundërshtarët tanë përballë. Në takimin me Durrësakët, Rama nuk la pa përmendur sërish vendimin e Metës për anulimin e zgjedhjeve të 30 qershorit dhe protestat e opozitës. Ata e dinë shumë mirë që me ne nuk fitojnë dot, se e kanë thënë. Nuk është se ne po i marrim gjitha. Këta na i lanë dorë. Ta di si të themi ne, me që ju na i lanë dorë, ne po ikim fare. Dhunës në rrugë i shkon paralel dhuna që ushtrohet nga zyra e presidentit Republikës. Andej ata sulmojnë, këtej del Ilir Meta thot, anulloj zgjedhjet se do bëhet nami. Po kush do e bëj namin? Nuk i njefti ata i do bëj namin? Si pas kryeministrit, më 30 qershor do të fitoj populli dhe jo tekat e opozitës. Po nuk mund thuash, o ikni ju, o kjo pun s'do bëhet, se po nuk ikët ju, unë s'bohem a i këtu. Po jo më nuk bësh, nuk bësh, kaq. Se zgjedhje do bëhen datë 30, kjo nuk diskutohet. 30 qershor do bëhen zgjedhje, nuk diskutohet. Po kam i përshtypje që të dyja palët do fitojnë. Kemi për ta parë. Ne do fitojmë sepse zgjedhje do bëhen. Pra popullin dhe Shqipërinë peng, kush nuk ka për të marrë dorë. Por jam i bindur që priteni, zeni se po e shoh tashti për parasyve, do dali Luli do thot fitore. Do dali do thot fitore. Do t'i numëroj gjithë ata që janë në shtetit, gjithë ata që do shkojnë në plazh atë ditë, gjithë ata që mund mos vinë votojnë se thonë këtu s'ka kundërshtarë, është e fitume.